Cokolt, përshëndes. Përshëndetje Besmira. Në fakt, vetëm pak ditë pra pasi 27 vjeçari Jani Rustemaj nuk mundi të mbijetoj pra brenda ambienteve të spitalit në QSUT. Janë familjarët të cilët protestojnë përpara Ministrisë së Drejtësisë. Ka patur një kalvar të gjatë vuajtjes 27 vjeçari, i cili ishte arrestuar fillimisht nga ana e policisë për vjedhje, teksa me sa duket për shkak të paktën dyshimet e para pra të hetuesve deri në këto momente të marrjes së lëndës narkotike nga ana e tij dhe dhënies së një sasie metadoni mund të kenë qenë shkaktarët e vdekjes, por që akoma mbeten të pakonfirmuar. Familjarët pretendojnë se policia dhe shteti e kanë vrarë pra Jani Rustemajn dhe që këtë pritet në fakt që ta nxjerrin vetëm hetimet, pasi tashmë jemi njoftuar edhe ditën e sotme zyrtarisht që prokuroria e Tiranës me referim të materialeve të agjencisë së mbikëqyrjes policore kanë nisur tashmë hetimet dhe pritet që të ketë një zgjidhje të plot pra të shkaqeve të vdekjes së 27 vjeçarit. Por ditën e sotme familjarët, me sa duket, janë zhvendosur përpara Ministrisë së Drejtësisë për të bërë të mundur edhe kërkesën pra për drejtësi. Në këtë moment është edhe ëma e Jani Rustemajt, pranvera Rustemaj, e cila po komunikon me mediat në lidhje me gjithë dhimbjen e saj. Zester, se ke spitali nuk më deshim polica ta kontrolojnë. Edhe kur kena marr leje, pushoni minut, edhe kur kena marr leje ka drejtoria e burgjeve, s'na lejote policia me hap, me zhvesh, me pa djalin, trupin e djalit. Ke po, kena hy, po nuk na lejoshin me zbulu me pa. Pra ta kemi dyshime. Pretendoni që ka qeni dëmtuar, zonja tha që ka pasur dëmë. Nuk e dim se sa lejoshin me pa. Pasi keni marrë trupin, keni vërejtur do një gjë që nuk duhet, që nuk... Do vazhdojnë protestat edhe do ta kërkojnë dej nag. Ku tjetë institucionet ma të mlaja do kërkojnë të vërtet atit. Në qofë se shteti shqiptar nuk e zbulon... Qofë se ma e drejtësia, qofë se ma e ta gjej person se kush ma ka vra kam besim, qofë se s'ma gjen, nuk kam. Ju falendojt të gjithë dhe një. Policia nuk ka drejt, më falë. Policia, do dhe krimit, bë njeriu, nuk ka drejt të preki njeriu. Ka denime. Njeri, unë kam vrau, dhe në futi burë, për jetë, policis, ka zërët me mpreks. A e njofin Evropën këto njerë. Nuk ka zërët me mpreks njeri unë. Ju falim të të vetë, ja vese s'kena kojë, jena për... Vesë drështi, o drështi. Në Sokol edhe njëherë pretendimet e familjarëve janë se i riu pra është dhunuar si pas tyre dhe do të vijojnë të protestojnë dhe të kërkojnë drejtësi, apo jo? Në fakt që prej momenteve të para të jo vetëm të arrestimit, por sidomos kur i riu Jani Rustemaj ka përfunduar në spitalin e QSUT-s, familjarët dhe kryesisht nëna e tij pranvera ka insistuar me pretendimet që djali i saj ishte dhunuar nga ana e policisë, duke hedhur sipas saj poshtë tezën e cila është përmendur nga ana e institucioneve të cilat kanë reaguar pak në lidhje me ngjarjen, për shkak të gjithë ngjarjeve që lidhin atë me konsumimin e lëndëve narkotike. Gjithsesi, ditën e sotme, nëna e tij deklaroi se përgjatë momenteve që djali ka qenë në ambientet e QSUT-s, ka qenë e pamundur për ta kontrolluar në pjesën ndryshme të trupit për ta parë nëse ka qenë apo jo i dhunuar dhe i dëmtuar. Ditën e sotme ajo raportoi se ka vërejtur disa shenja të çuditshme të cilat mund të jenë të dhunës, pasi i është dorëzuar trupi i pajet i djalit të saj. Kështu ka zgjatur vetëm pak minuta pra protesta e tyre përpara Ministrisë së Drejtësisë dhe tashmë po largohen çfarë normalisht konsiderohet si një protestë e mbyllur, por që me pretendimet se edhe në vijim do të vijojnë të kërkojnë sipas tyre të drejtën dhe me akuzat që policia po sipas tyre është fajtore apo institucionet e tjera të cilat sipas tyre gjithmonë e kanë vrarë Jani Rustemajn. Patjetër që versionin përfundimtar do ta thotë
Prokuroria e Tiranës, e cila ka nisur tashmë hetimet për rastin, për të parë nëse janë kryer në mënyrë të rregullt të gjitha procedurat pra brenda ambienteve të bllokut të sigurisë ku ky 27 vjeçar pra është sëmurë për herë të parë. Mirë, faleminderit Sokol Dema për raportimin dhe për gjitha këto informacione që ndave me ne.